policor të koduar subjektin. Për goditjen e veprimtarisë kriminale të mashtrimit të operatorëve ekonomik me qëllim përfitimin e vlerave të konsiderueshme monetare. Siç jeni në dieni, në kuadër të operacionit policor të koduar sinjal, të zhvilluar 4 ditë më parë nga strukturat e timore qendrore të policisë së shtetit, u godit një grup kriminal që ushtron në veprimtarinë kriminale të mashtrimit dhe u sekuestruan një sasi për 142.000 euro. Në këtë kuadër, ka vijuar puna e timore nga struktura në qendër dhe në qarqe, për evidentimin dhe goditjen e rasteve të tjera të ngjashme në këtë fushë. Bazuar në inteligjencën informative, se disa shteta si vepronin në formë në një grupi kriminal, mashtronin në disa biznese në Kamës, duke përfituar për tyre shumat konsiderueshme në euro në lek, strukturat e timore drejtorisë vendore të policisë Tiranë, në bashkëpunim me strukturat e timore qendrore në policinë e shtetit, të në prokurorinë për gjykatës shkallës së parë, Tiranë kanë organizuar punë për identifikimin, lokalizimin dhe vënien e pranga të pjesëtarëve të këtij grupi kriminal. Pas punës hetimore profesionale të kryer në kuadër të operacionit policor të koduar subjekti, u bë e mundur kapja dhe arrestimi në flagrant për veprën penale të mashtrimit të kryer në bashkëpunim më shumë se një herë i shtetasve. L 41 vjeç banues në Tiranë, EJ 32 vjeç dhe GI 39 vjeç të dy banues në Florë. Të tre këta shtetas, pas informacioneve nga strukturat hetimore, u kapën në flagrant në Kamës, gjatë natives për të përfituar për mes mashtrimit shumën 13.000 euro nga administratorin një subjekti privat. Nga tërësia e veprimeve timore, ka rezultuar se në datë 7 janar 2023, këta shtetas kishin përfituar po për mes mashtrimit dhe shumën 12.000 euro. Gjatë operacionit policor të koduar subjekti, u gjetën u sekuestruar në cilësin e provës materiale, 10.100 euro, 50.000 lekë të reja, 2 atomjetet të përdore në kryen e kësa vindare kriminale, fatura transakcionesh, 6 celular dhe sene dhe tjera. Në vijnë të veprime për të rast, u bëshpallë në kërkime e shetas dhe me iniciale IK dhe FG, bashkëpunëtorët të tre shtetasve të arrestuar, vijon puna për lokalizimi dhe kapjen e tyre. Teksojmë se grupet për realizimin e qëllimit të tyre kanë përdorur aplikacione të ndryshme telefonike për të komunikuar me operatorët ekonomik, duke kërkuar donacione në emër të përfaqësuesve vendor, por jo vetëm. Nisur nga rastet e evidentuara, dhe të goditura ditët e fundit, policia e shtetit apelon dhe njëherë për të gjithë operatorët ekonomik në të gjithë vendin, që të tregojnë vigjilent ndaj rasteve të tilla të mashtrimit dhe të denoncojnë më njëherë pranë strukturave të policisë së shtetit në ato qendrore dhe vendore, çdo rast të dyshuar apo në rast se janë viktima të kësaj vendimtarie kriminale. Policia e shtetit është angazhuar maksimalisht dhe ka të gjitha kapacitetet e nevojshme për të parandaluar dhe goditur në kohë vendimtarinë kriminale në çdo fushë që është shfaqja. Ju falenderoj. Sikur se dhe ju thash, ata prezantojnë që në emër të përfaqësues dhe vendor për jo vetëm, duke përdorur aplikacionet në komunikime telefonike, sinjal, telegram dhe tjera. Dhe i dani kemi dy, por kemi dhe personat tjerë që janë në proces verifikimi. Nuk e do t'ja u bëj me dije nëse kanë dije dhe jo për shkak të hetimit, por modus operandi i përdorur në këtë rast është ngjashëm.